zu me ardhë Divjak, nga Peja, kam fjetë në orën 12, bërë alarmi në ora 4, u zgjova para alarmit. Jënë emocionet tjerë zakonshme, takojmë njerëz me energji shumë pozitive. Me këta njerëz knaqesh. Edhe e di që gjitha troje shqiptare ka njerëz si kurse këta këtu sot. Ajo është gjallë jam, Lisi, është kushtar i Kosovës, isha 17 vjeqar kur u bashkova UQK-s në Kosovë. 98 kam qenë në Sarandë, edhe i ka për kurfuz. I ka për emigrim, apo i ka për... Po, i ka për emigrim, edhe të theva prapë se si jetohet jashtë. Sova gjuhen, bona eksperiencë, është dëse që ajtë duhet të bëjnë gjithë emigrantë. E të këthejmë këtu, të punojmë këtu. Nuk na hinë fort në punë nëse nuk i fitojmë ne këtu, nëse nuk bëjmë këtu një punë. Edhe nëse këtu nuk kontribuojmë, kontribuojmë në Angli, në Gjermani, pse? Ata e kanë popullatën e vetë, ne e kemi tonë. Je këthy shumë herët, që në fillim të ndërtimit të shtetit të Kosovës. Po, 2001. U martova, në 2003-shin, kam tre kalamaj... I kesh me jetë. Derit, kam Lisin, Fletën edhe Djelin. Oh, shfar më rekullie. Unë jam adhurusi jam edhe Shqip, dhe bëj apel që gjithë Shqiptarët t'japin fëmijëve kalamajve emra Shqip. Ku do në botë edhe pyesin si e ke emrin, thua Defrim, ata nëse nuk e din, do pyesin çfar kuptimi ka. Edhe kuptojnë që Shqiptarët kanë emrat e vetë. Me gjithmonë kemi pas emrat tonë. Kemi emrat më të bukur në botë. Është një val, do kalojve kjo si gjithë të tjerat. Sigurisht, sigurisht. Sigurisht. Shqipëria mbetet. Gjithmonë. Shqipëria mbi të gjithë atasht. Besoj që gjeneratat e ardhshme dhe kuptojnë rëndësin e shtetit, rëndësin e vendit, kontributin për vendin. Të kontribosh për vendin është krenari. Edhe kjo puna që sot këtu po e bëjmë është krenari. Nipat kur të vinë, thonë, oh, këtë mare e mbjeli babaj me gjyshin. Vinë, do vinë të bëjmë plash këtu në nënpishat tona. Njerëzit nuk në kuptojnë neve kur këthemi nga emigracioni. Mendojnë që kemi dështuatje edhe jemi këthy këtu. Po jo, dështimi është kur ti nuk provon më. Mund të jetojmë 50 vite kudo, prapë mendjen e kemi këtu. Ne i respektoj pa fund qamët, e di hallin e tyre se e provuam vetë. Nuk e kanë të leta ta të jetojnë në një qytet tjetër, shqiptar, e mos jetojnë atë qytetin nga e kanë dhe ardhin. Shpesoj që një dit edhe ata do të thejnë për shpjet e vetën, për pronat e vetën. Po u këthujen ata, do i themi atyne që janë dështak? Jo, ata nuk janë dështak. Ata këthejnë folen e vetë. Kër ndryshoj sistemi, filluam të vizitojmë Shqipëri. Në 93-shën, kër e vizitoj babaj im, tha, ishte vend i jashtëzakonshëm, vendi më i bukur në botë. Edhe më kujtohen disa njerëz që kishin vizituar edhe ata, po ishin zhgënjy, edhe përgjigja e babait ishte shkova atje me pa gjërat negative apo pozitive. Kudo që shkoj nëpër Trojë shqiptare, duhet të shoh vetëm gjërat pozitive. Kur vendosa të them nga Anglia, bëra një muaj përgatitje. Përgatitje me i prish lekt, që kisha fitu. Bleva dhurata për se cilin njeri që e kisha taku, që më kishin lo për shtypjet mirë, që më kishin prit mirë në Angli, edhe këtheva në Kosovë pale. Tani kam, në Kosovë kam një kompani, shesim plaka, importojmë plaka spanjolle dhe italiane. Një biznes jo i madh, i vogël, po e është biznes i familjar që kemi edhe jemi mirë, jemi stabil, jetojmë shumë më mirë se sa në Angli që kam jetu. Për çfarë ju merrte malli në Angli? Unë i kam kujtu njerëzit që i thrasim në Budalejnë, qytetin e Pejës. Më kujtuan gjithë. Ishte momenti veçantë, pse më kujtuan ata? Më kishte marrë malli për të gjithë edhe për ata. Aja vlenë të jetojmë me shumë lek e me shumë mall. Nuk me vëjitën ato lek kur ti nuk i ke shëndetit. Shumica e njerëzve që jetojnë në emigrim pas një kohë, kanë bërë lek shumë, po dëshprohen me vetë vetën. Se nuk e kanë kalu një jetë kvalitative, kanë kalu një jetë me lek. Lek mundën e bërë dhe këtu, bojnë edhe këtu, fitojnë, punojnë. Problemet që i kemi janë problemet vogla, administrativet zakonisht janë ato që na mundojnë pak, po edhe ato me kohë
nëse ne ankohemi në vende caktume, jo të ankohemi të njerit tjetri, për në vende ku duhet, atëherë ato probleme zgjedhen.